bisedimet i kemi dhënë dorë njëri tjetrit. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama u shpreh gatshëm të jap konsensusin për presidentin në emisionin Tonight Ilvatare në radio televizionin Ora News, nëse majoranca sjell propozime të tjera. Është shumë e rëndësishme në parim që qeveria të zgjerojë gamën e zgjedhjes dhe atëherë padyshim ne do të jemi proaktiv në këtë proces, duke i garantuar shqiptarët se nuk do të hym në një tryez të hapur për teza nga njërit me ndonjë tendencë për të penguar zgjidhjen, por do të hym për të mos dalë pa e zgjedhur presidentin e Republikës. Nga njëra anë nuk është një emër që vjen si rezultat i një procesi, si rezultat i një dialogu dhe si rezultat i një kornize modalitete është vendosura bashkarisht, dhe nga tjetër, sigurisht që kemi rezervat tona për kandidaturë. Po e bëni këtë vetëm për ego personale, sepse nuk ishit përfshirë në momentin kur vendos zoti Zaganjori? Unë i përgjigjem jo, nuk do të ishte kandidat. Edi Rama vlerësoi rolin e Metës në kërkim të konsensusit, por edhe shtoi se ditët e fundit, Ilir Meta ka ndryshuar. Përsa i përket opinionit tim për kontributin e kryetarit të SI-s, në rast se LSI-a do të shkojë të votojë presidentin unilateralisht me PD-n për 71 vota, a do ndryshoj opinioni im? Jo, opinioni im është që kryetari i LSI-s luajti një rol të çmuar për të ndihmuar, sigurisht bashkë me tjerët, bashkë me miqtë dhe partnerët ndërkombëtar, bashkë me opinionin publik në spostimin e shumicës nga llogoria ku shumica qëndroi një vit rresht dhe ku gjithë Shqipëria shikon të hije në Jozefina Topallit, në fazën e parë pati një rol të çmuar, në fazën e dytë nuk e pati dhe fatkeqësisht shëmbi me duart e tij një përpjekje që e nisi dhe e cila çoi në një gjysmë hapi. Tani do të bëjmë gjysmën tjetër të hapit. Rama i pohoi gazetares Ilvatare se PS do të fitojë zgjedhjet e vitit 2013 pa LSI-n. Nuk e kam larguar Ilir Metën drejt Sali Berishës, por nuk ka pas asnjë rrethan për të ndërtuar një koalicion me LSI-n. Në 2009 kisha besim pikërisht sepse në 2009 ne i fituam zgjedhjet. Fakti që u vodhëm nuk ka lidhje me shqiptarët dhe nuk ka lidhje me ndonjë vlerësim të gabuar të vullnetit shqiptarëve nga ana ime. Fakti që u vodhëm ka lidhje me të vërtetën e rëndë që Shqipëria nuk ka bërë dot ende zgjedhje të lira dhe ndeshme. A e fiton dot Partia Socialiste zgjedhjen 2013 pa Ilir Metën? Pa as më të vogël ndryshim. Mendoni se do të ndryshoni qëndrim kur të afrohen zgjedhjet? Çdo më thonë do të ndryshoj qëndrim. Po të mendoni se keni nevojë për LSI-n për të fituar. Nëse LSI-a do të braktis anijen e pushtetit dhe do të kaloj në opozit, sigurisht që ne do vlerësojmë kushtet në cilat mund të aftojmë edhe LSI-n që të bashkohet në frontin kundër qeverisë. Dhe zgjedhjet ne do t'i fitojmë. I pyetur nëse Nama i kishte paralajmëruar se do të krijojë parti politike nëse PS nuk e kandidon për president, Rama tha se Nano nuk është betejë e PS-s. Po kjo nuk është betejë e Partisë Socialiste dhe nuk po zgjedhim këtu diçka apo dikë, apo nuk jemi në këtë proces për të zgjidhur hallet e Partisë Socialiste. Jemi në këtë proces për të dhënë vendit një president konsensual. Shqiptarët duan të hynë Bashkimin Evropian.